Okej, mbyllëm lidhjen me shtëpinë. Dhe marrim pak edhe mendimin e opinionistëve për sa i përket Besit, banori më i ri aktor që hyri në shtëpinë e Big Brother. Anita, ndërkohë edhe nga ovacionet në studio duket që është mjaft i dashur për publikun. Po si është edhe i dashur për publikun, edhe i njohur, edhe që nga dhe aktor, edhe i buzëqeshur, i hareshëm, edhe që nga dhe dojë jemi. Se unë nga lopi i kom dojtë. Pas mos qëlloj për një me doja jetë. Bledi, si të duket Besi? Tullat si më simpatik që kam njofur, deri tani, e tregoj vetën që është aktor profesionist, dhe po mundohet që sa hyri në shtëpi të marë kontrolin. Dhe vutre Blero që shoqëronte nga pas për t'i treguar në thojzë dhe shtëpinë, por si duke edhe ndjeu që ky djalë do ta zvendësoj. Dhe lufta për Alfa. Janë të dy artistë, këngëtari dhe aktori, janë njohin pikat e dobta dhe të forta njëri tjetrit si profesionistë, kështu që shikoni me vëmendje edhe gjuhën e trupit, shikoni. Ai ka tregur vëmendjen, jam i sigurt. Shikoni? Kështu që edhe audienca këtu kur Duart Rokiti tregon që është personazh i dashur jo vetëm Kosovë. Gjithsesi çdo banor i ri që hyn duket sikur e merr momentalisht vëmendjen, sepse të gjithë janë kurioz për të ditur më shumë, për të njohur më shumë, por mbas është herët ende nuk ditur se kush vërtet do marrë vëmendjen. Po ti vësh re banorët e tjerë tani jam pirë. Nuk po. Sidomos Monika, ajo s'po mundet me lëviz për shkak të Stefani dhe Shkreta. Falla. Po na befason shqipja dhe Ledi. Shqipja si po të befason me qetësinë e saj. Do sta pe vazhgon situatën. Ende nuk po ndihet mirë pozicionuar. Ndoshta ndihet përgjegjëse poshtë atij kostumi që ka veshur, asaj si e quani në Kosovë, plis. Dhe se jam dy shqiponja, një e ka në bluz, një është vetja vetë. Kështu që nuk e di, ndoshta do na surprizoj pak më vonë, po unë s'kam garancitë ajo vajzë. Le të shohim. Shohim.